startojmë mblitz, flash, mazhoranca edhe shumë fjalë të tjera, janë ato të cilat i përdorim në fjalorin ton të përditshëm. A pasurojmë fjalët të huaja, apo jo fjalorin e gjuhës Shqipe? Kjo është tema ditës së sotme, të cilën do diskutojmë me profesorin e gjuhës dhe letërsisë Shqipe, Islam Hoti. Përshëndetje. Përshëndetje. Këto fjalë që përmendot faktikisht janë globalizëm. Janë fjalë cilat neve na vijnë ta qujmë kështu të përgatitur për të tjerëve, ne i marrim bllok, i vendosim fjalorin ton, dhe i përdorim në përditshmëri. Në realitet të krijojnë teren, si fjalët të cilat i përdorim sikur fjalët tjera, në fakt nuk janë fjalët tonat, nuk janë fjalë shqipe, por bëhen pjesë e jetës sonë përditshme. Në botën globaliste, normalisht që kjo është element i pashmangshëm. Në momentin kur informacioni qarkullon ma shumë se asnjëherë. A kur kulturat realisht përzihen njëra me tjetër. Edhe fjalët dhe fjalori normalisht do të ndikojë tek njëri tjetri dhe do të shkëmbejnë. Në fakt, kulturat e mëdha dominojnë kulturat më të vogla. Një element që unë dua ta cek është problemi i trashëgimisë kulturore. Globalizmi ka problem që është duke mini kulturat. Ose kulturat e kombëve të vogla ndikon negativisht tek ata. Po ky fenomen nuk ndodh vetëm tek të vegjlit. Ndodh tek mëjtë. A në qo se ne i referojmë për shembull kulturave të cilet i kemi në Evropë, edhe atë vrej ndikimin e globalist të kulturave të mla, kulture malle që për shembull kultura e Amerikës sa. A kulture malle konsiderohet kultura e vendeve të lindjes. Qytetet e përshëndetshme nuk kanë ndaj ndikim të madh, po në të qenë në territorë që një normalisht ka pas ndikim. Çanol me gjuhën. Gjuha realisht është organizëm i gjallë i cili lëviz. Lëviz në kohë, lëviz në momente të caktuara historike, ndryshon dhe përshtatet me nevojat e kombeve në atë periudhë të caktuar. Për shembull, nëse ne i kthehemi historisë sonë, 4-5 dekada më parë, pjesa më madhe e fjalëve të huazura tona kanë qenë turke. Sepse vim për një periudhë shumë gjatë pushtimit turk, edhe normalisht që ne ato fjalë kemi përdorur sistematikisht. Sot çështja ndryshon më ndryshe, shkon më ndryshe, sepse kemi ndikim tjetër, kemi ndikim prej ta qujmë prej qendrave tjera dhe normalisht që na imponojnë këto fjalë të cilat folet. A kërcënojnë këto fjalë fjalorin shqip, gjuhën e pastë shqipe? Patjetër, patjetër që e kërcënoj. Këto janë fjalët të cilat ta qujmë kështu në kategorinë e fjalëve barbare, barbariste. Po, jo vetëm tek ne, po thash edhe tek kulturat, normalisht që kërcënojnë, sa jemi ne të përgatitur për të mbrojtur për kësaj. Derisa ti nuk e ke definuar çështjen në mënyrë institucionale, jeno ne që jemi këtu në këtë hapësirë ku jemi, po shtetet cilët ne i kemi, Shqipërinë e Kosovën, nuk kanë institucionet cilët merën mirë fill me këtë qështje, a normalisht që kërcenojnë. A që duhet bërë? Duhet bërë neologizma, fjalë të reja, të cilat krijojnë hapsirë, që jo gjitha fjalët, po një pjesësi e caktuar fjalëve të mund të zëvendësohen. Janë bërë si trend tani, ti përdorim këto, na duket neve më bukur ndoshta ti përdorim gjitha këto fjalë? Absolutisht. Gjuhëlla funksionon në nivelin e trendit. Për shembull, nëse vrejmë në ulqin, një pjesë të madhe të kohës ne kemi marrë bloqet gatshme prej gjuhëve fqinje, slavistës. Edhe ato i kemi vendosur në përditshmërinë tonë. Duke menduar që ne kemi kriju, ta qujmë kështu një model gjuhësor që ishte i pranueshëm. Në fakt, defektet e kësaja mund t'i vërejmë për shembull në komunikim përditshëm. Rallti që janë individ në ulqinë të cilët realisht dinë të flasin në gjuhën normale standarde, ose edhe jo standarde, nuk është çështje e standardit, çështje e pastërtisë gjuhësore që dinë të flasin me gjuhën e tyre. Shpesh herë vërejmë për shembull në seancat parlamentare këtu të ulqinit, individ veçantë kur vjen çështja për të folur para publikut kanë probleme të jashtëzakonshme, gjuhësore,
për të shprehë mendimet e tyre. Kjo vjen si rezultat. Edhe i mungesë gjuhësore, dhe çështja e dytë është formulimi gjuhësor të mendimit. Ata të cilët realisht mendojnë në gjuhë tjetër dhe mundohen të flasin në gjuhën e vet, ata detyrimisht do të kenë probleme gjuhësore, të cilat e përkthejnë. Ajo quhet përkthim brenda përmendjes ose formim i mendimit në mendjen e vet, por jo në gjuhën amtare. Ky është kapitulli i parë, shumë i rëndësishëm për me pas mundësi që ti me komuniku komot në gjuhën tënde. Dhe ky është element i pashkapërcyeshëm. Mandena vjen ky problemi tjetër që fjalët, të cilët neve na vijnë për jashtë, na imponohen si tilla. Ka ndikuar ndoshta rrjetet sociale, mediat, por edhe shkollat në këtë që të kemi ne sa më tepër shtim të fjalëve të huaja, sepse unë tani nëse ndëgjoj X personin që e përdor shpesh herë, më duket që ndoshta ajo fjalë pikrisht është më e pranueshme apo më e bukur. Edhe kjo vazhdon. Nëse vreni për shembull programet në Shqipëri, do marrim programet në Shqipëri. Të qojmë emisionet që janë më trend. Ata të cilët janë moderatorët që janë uhejs programit, vazhdimisht përdorin fjalë jo gjuhës tyre. A pse ndodhë kjo? Aja ndodhë sepse këta persona së pari e kanë kriju një kulturën e tyre që të përdorin atë fjalë në atë formë. E dyta, nuk ka ligj që e mbron, për shembull, si që ka Franca, për shembull, që asemin e lokalit nuk je mundësi të avendosh në qësë është në gjuhën namtare. Dhe kjo është me ligjë definume. Për këtu fillan shkelja kufirit, dhe këtu manena normalisht qelet rruga që gjithse kusht të komunikojnë në atë form që i duket më bukur për veden e ti edhe për trendin e ti. Po në institucionës shkollore? Institucionës shkollore është qja. Institucionës shkollore nuk janë shumë shtu drejt për drejt. Shoqëria ishte e cila vendos temelet se si do të përdoret një gjuhë. Mundohet shkollat krijoj nivelin gjuhësor mjaftushëm ose duhur, por nuk është determinant për me zhvillu një sistem gjuhësor i cili ka me funksionu në një kohë caktuar. Atër e zhvillojnë individ të cilët e flasin e gjuhë dhe shoqëria të cila përdora gjuhë në komunikimin e përditshëm. Dhe shkolla deshte nuk është faktori determinant për me nërshu sistemin gjusor të qymë të përdoruzve të saj, është më të e përansor, jo i drejt për drejt. Normalisht ka rol determinant, normalisht në formimin e persona, personaliteteve, por nësjo se këta nuk zjedhe një model gjusor i cili është i pranushëm për nivelin që i ka, atëhera në zbatim vjen të qymë fjallori rrugës, që nuk ka shmangje. Për cilëni me vite të tëra gjeneratat të shumë, ta u bë vite shumë që jeni profesor në gjimnazin publik Vllazërim Bashkim, edhe normalisht që me vite të tëra keni nxënës të shumë. Mund të na bëni një krahasim të fjalorit të pastër ndër gjenerata? Në që ose i referojmë se pyetje, unë menoj që kronologia mbetet parafërsisht e njëjtë. Nuk shon dhe ndryshim të mal në raport me gjeneratet e para me cilat unë kam pas, ndoshta në hierarki në disa videve kanë hy fenomen e treja në shoqerin tonë dhe normalisht që ata kanë pru fjallë treja dhe ata normalisht që janë bat trendi ditës. Mendoj se nivelli gjusor të aqymi i gjeneratet e rej paka shumë rrëdhjet si dhe të rrëth njëjtës strukturët fjallëve. Nuk ka pas dhe një devim të malë në këtë dredim. Mendoj që realisht aty jemi. Një element shumë i rëndësishëm për neve ka qenë komunikimi me shtetet amë. Manë me Kosovë, me Shqipëri, ka ndiku pozitiv. Ka ndiku pozitiv në mënyrën e komunikimit. Mandaj ndjekja medjave, ose medjave të qymë Shqipe, prej njëzve tanë këtu, ndimon mënyrë të jashtë zakonshme, në kulturën e përgjithshme, të komunikimit edhe të formimit mëndimit. Sa ma shumë që ndiqen mediat në gjuhën antare, normalisht që mundësia e shpresish me e male.
Edhe kjo sot realisht ndodh, edhe kufini ma nuk është barieri i ndarjes, i shkputjes. Ishtë gati procesi i përbashkët, ku ne marim edhe i japim, po me te i përmarim, sepse jemi njësi ma e vogël që sa për ato që po flasë. Sa ju dim në kuptimin e fjalëve të cilat i përdorim, janë fjalë tani për momentin kujtohet startojmë. Lockdown është fjala më e përfolur ditëve të fundit. Ditëve të fundit, po, me siguri. Me pandemin ka ardhur lockdown. Po, ashtu ishtë, është përshirë në hyngë të fjalë pa ju ditë kuptimin, edhe ne realisht i përdorim si tila pa e ditë kuptimin e plotë, sepse nuk janë tonët. Një dishka tjetë që duha të cegi, egzistojnë kombe cilat kanë interes më rujtë, të qujmë shtu strukturën e gjuhës vetë, unë do të marrë përshamë gjuhës fëqinje, kratë po dhe serbet, dhe cilët realisht punojnë këtë drejtim, a që në fundit kreojnë neologizme me cilët do të mbrohen në periud caktuar. Bile edhe fjallë cilët realisht nuk kanë bëjnë ma ata, ata i kanë këthyre në kulturën e vetë. Konkretisht, kompjuter e racunar. Pa ma një fjallë sepse po më bjenë mënd. Këtë ne nuk e kemi ba. Ne realisht kemërujt të qymë atë që kanë hytë direkt, drejt për drejt, pa e kritiku. Ose që në të falme në Shqipëris, thot që kanë hytë me kohë shumë heret, lavatrice, në gjuën tonë të të zakonshme, është makinë teshësh. Që kjo e dyta, normalisht që është shumë ma në regullë, se sa pjesa a parë. Edhe mëna që është shumë ma përdorshme. Shumë ma në regullë kështë qenë sigur të kishim përdor këtë fjallë, në raport ma adhe. E këto fjallë të cilat realisht në shfaqen me këtë pandemi e cila po zgjatë, ndoshta do kemi fatin që të shkoj bashkë me te, që po flasë për lockdownin, për atë e pakën fjallën. Kjo ka qenë fjalla me përdorën prej me pandemi, atë qëfar kemi ndëgjuar, sidomos kur ishte kulmi pandemis, lockdown, e kanë përdorur të rritë, por edhe të moshuarit. E nuk e di se sa është kuptuar se qëfar në fakt edhe se si mund të përdoret si fjallë, mbyllje totale. Më tregoni, profesor, me ndoni që gjitha këto fjallë mund me vite të përvecon edhe t'i marim njësi tonat, t'i përdorim edhe të themi që janë fjallë shqipe. E, këto fjallë dështi do të përdoren në basë nevojës tyre. Konkretisht ke marri shemur shumë mirë, lockdown, në qovë se kjo do zgjas, kjo do bërët pjesë i kulturës sonë. Në qovë se kjo nuk do zgjas, kjo do të shkoj në hares. Nuk do hynë në të qymë kulturën tonë. Do dalë diçka tjeder, do dalin fjallë treja, në raport me teknologjin, me zhvillimet e kohës, me qështje që kanë bëjnë me shoqëri, dhe normalisht do t'jenë pjesë e fjallurit. Përkohësisht, pjesërisht për një kohë caktuar, ose dhe për kohë shumë gjatë. E gjitha kjo i mbetet kohës, ta definoj se sa do t'jetë gjatë përdorimi këtyre fjallëve. Normalisht që përbëjnë, absolutisht përbëjnë kërstim për gjuhën, në thashë fillim, sepse janë bloqet e cilat nuk janë natyrë në gjuhësot. Po fjallë tjera, mos tjetë vetëm lockdown, fjallë tjera të cilat flash, blitz, i përdorim shumë, edhe i kemi shumë të leti ndoshta dhe ti... Ashtu si shkanë hyrë këta, kanë dalë fjallet e vjetra në përdorim. Për shemull, në që se i referohim mjeshtrive të cilat janë përdor për para, gati shumica fjallëve të mjeshtrive të vjetra, po thojmë të këputësarëve, që kanë terminologi të caktume, ose të atyre që janë marrë me qëndisje, ose atyre që janë marrë me farktim, në momentin kur këto profesione industrializohen, ato fjallë, ose detari, detaria ka pas me cindra fjallë, të cilat po të përshësat, ata personat cilat meren me përshkim, ose meren me dit, pjesën me të madhe nuk i dinë. Po edhe njerës e zakonëshën të cilët një periud caktuar kohore e ka njoft profesionin e caktuar, shumë farktimin ose këpucarin, po t'i përç për elementet caktuar jam i sigur që nuk din t'japin spikim për atë fjallë. Në atë kohë caktume, ato fjallë kanë shërby, për kohën nuk shërbejnë ma, kanë kalu në arkaizmë ose në fjallë cilët nuk përdoren më nësatë. Edhe me vendosjen të qyme të profesionet të reja ose të elementeve të reja, që i përmendë flash, flashback, kompjuter, gjitha ta që i kanë bajnë me këtër, që ishte kohë sonë, normalisht i fjallori jonë
do të pasuruatat me këto fjallë, cilat realisht ne nuk kemi bërë zgjidhje tyre për të kriju fjallë të reja në përdorim. Çfarë duhet të bëjmë që ta ruajmë gjuhën tonë të pasur të bukur shqipe? Kjo është një pyetje shumë e vend. Çështja e parë që ne të edukohemi që gjuhën ta përdorim drejt. Nuk ka ndonjë problem niveli dialektor, atë që ne e përdorim. Ajo realisht përbën edhe specifik, po përbën edhe të mirë, se sërish është ashtu një trashëgimi kulturore, trashëgimi asaj që kemi përdorur më shekuj. Dhe unë mendoj që edhe vipja saj katedër e cila e mbron dialektologjinë ose dialektin e veriu, dhe unë këtë dua ta mbroj. Çështja është që të krijojmë ne një fjalor me të cilin kemi mundësi të komunikojmë lirshëm në gjuhën e vet pa pengesa. Çështja tjetër është a varfëria e fjalorit ton. Donë, në jetën tonë të përditshme ne jemi të kufizuar me numrin e fjalëve. Do thotë përdorim numër të vogël të fjalëve, prandaj edhe mendimi jon ku shprehet duket sikur shprehet në të njëjtën mënyrë. Sepse përdorim relativisht numër të vogël të fjalëve. Nëse fjalori është me 42.000 fjalë, ne realisht përmi 3-4.000 fjalë nuk përdorim në gjuhën tonë përditshme ose në komunikimin tonë. Dhe kjo pak e bën edhe mendimin e pasur e bën të varfër. Sepse nuk i dim apo nuk i dom të përdorim. Jo, edhe nuk i dim, po më tepër nuk i përdorim. Nuk i përdorim sepse për dy elemente, sepse ndoshta ai marr secili ndëgjon se kupton fjalën, po flas për tash për kategorinë pak më lart. Po ndoshta edhe personi që do ta përdor i duket vetja sikur do dal artificial. Kërshit tjerve. Nërthojza, kjo do të nashes mend. Nuk dhja jam i qartë. Po. Edhe pranaj, kjo teori mbetet dhe rikëtu. E në fakt, në gjeneratën e vjetër, unë kam pas rast të sho njerës edhe të pashkulluar, cilet realisht bëjnë një ligjar shumë burë, të jashtë zakonshme. Po edhe të njerës të arsimum, që ende sot janë gjallë, flasë për moshet e thyrë, moshet e vjetra, personat cilet realisht din të kryojnë ligjarat shumë burë. Shumë interesant. Është kjo ndoshta që ato nuk kanë pasur mundësi, s'kanë pasur mjetet tani interneti është ai i cili kohës fundit bën bumin e vet, edhe ashtu nuk kanë pasur televizor e të ndjekin ndoshta diçka tjetër të marrin nga ajo, e kanë ruajtur gjuhën e vet pastër shqipe? Jo, ajo çështje kulturës. Është kulturës. Çështje kulturës. Do thotë individi ashtu si rregullohet mendjes për dalë në publik, edhe gjuha është rregullim që ti personalisht sa i kushton rëndësi, ashtu edhe do të paraqes ty para të tjerëve. Në qoftë se ti nuk i kushton rëndësi gjuhës, do thotë niveli jot kulturor realisht nuk është i mirë. Tashti, mbarësisht si shoqëria e pranon, në qoftë se shoqëria i duket sikur nuk ka rëndësi ajo, atëherë kemi të bëjmë me shoqëri të pazhvilluara. Në sistemin ton gjuhësor këtu, në lokalitetin ton, ndoshta ne nuk kemi kriju endet aqyrës të diferenca gjuhësore. Do më hanë shtres e ullët ose mesatare ose e popullit e përgjithshme, edhe shtres më e lartë. Sepse ne kemi një shoqëri e cila nuk ka kriju të aqyrës shtresa, dhe ndoshta kjo element nuk vrejhet. Po që se qkojmë në qendra më zhvilluara se ne Tiranë, Prishtinë, kjo dhe redikun vrejhet kjo element. Tështi, këto vetëm individ veçantë ka një tendencë që të aqyrës ta edukojnë veten, ta mësojnë veten, por edhe në fundit pasqyrojnë një model të mirëfillt se si duhet komunikohet në jetën e përditshme. Thash edhe më parë, në nivelin dialektor s'ka problem. S'prish punë. Çështja është që gjuhën ne ta përdorim në gjuhën tonë, jo të përdorim tashti gjuhë tjera për të plotësuar nevojat e fjalëve ndërthojse të cilat sipas mendimit tonë nuk ekzistojnë, por cilat ne smundohemi t'i gjejmë. Pa dyshim që nga mosha vegjëlis fillon ti të mësosh edhe të edukohesh mbi të gjitha, jo vetëm më për gjuhën, por se thelbi kryesor është normalisht gjuha të jetë sa më e pastër. Në tekstet shkollore ka gabime të shumta, edhe atë kemi vrejtur. Pa tjetër, tekstet normalisht kanë gabime, është problemi aty në që i përkthejnë, ku i përkthejnë, kush i përkthejnë, dhe a janë në natyrën e gjuhëson. Ka gabime tila, a një element që duhet të përmend tjetër është tek fëmijët e vegjël, mirë për përmend,
shumë mirë e ke gjithë pyetjen. A fëmijët e vegjët të cilët rriten në ndikimin të qujim të filma vizetimore të cilët janë në gjuhën anglese? Normalisht që aj desht e pa desht, aj dhëtë ndikohet për asaj kulture. Të më hanë, një fëmi që 5 vjeqar e din anglishtën. Aj din anglishtën, po nuk din gjuhën amë. Dhe realisht aj do tjeti ndikum për asaj kulture. Me vonë do t'i vinë probleme sepse do t'i vinë në ndikimin e gjuhës amtare të ku duhet. Edhe të do të kërëjt problemin e diferencës, cila është më mirë, kjo është nivelli globalist. Edhe do të formohet gjysë-gjysë. Dhe në fond nuk do të dalë një produkt i plot në gjuhën amtare. Sepse ka nga tresa nga ana tjetër. Sikur me këtë zhvillim që ka sot shoqëria, të kishim imponimin e kulturës sonë, ose asaj që transmitohet në gjuhën tonë, kjo gjenerat normalisht do t'ishte shumë më forë se sa gjenerat e kaluara. Sepse rrjetet, mediat, imponimi i internetit, bën punën e vetë. Është produksion ose produkt i gatshëm që i rezervohet dikujt. Ndoshta që gjeneratat tona se kanë pas. Nuk e kanë pas në kaluaren, dhe si e tillë, këta normalisht i e marrin gatshëm, por për kohën janë më të shpejtë dhe krijojnë produkt gatshëm. Ka qenë një plus për gjeneratat e më pashme? Çdo gjë do të shihet në raportin plus minus. Në qoftë se ne si kemi pas edhe, kemi fitu një plus tjetër, që kemi pas punën për të fitu dijen, nivelin e tjerë. Këta të cilët vinë sot, nuk kanë punën, e kanë të gatshëm, janë ndoshta më shpejt me mendimin, por e mungon puna. Dhe zoti e krijon shtu në balancë. Nuk lënë asnjë ta qujmë shtu plot, po pjesë-pjesë. Këto të dalin me pak me dëmbel, që vrehet. Nuk di sa e vrenit, gjeneratat e reja. Gjeneratat e reja do tjetë me dëmbeluar. Me zëqë, është e pa diskutushme. Me një mesaj tani për fund, cili do ishte për shikuesit edhe për si ta mbrojmë, si ta ruajmë, si ta kultivojmë gjuhën e pasur Shqipe. Gjuha është pjesë e përdiqme jetëson, sa më mirë që i përdorët ajo, aqë më mirë shfaqet personaliteti jonë edhe në shoqërinë e përdiqme, edhe në jetën publike, po edhe me gjërë. Në qo se ne nuk fitojmë kulturë gjuhësore, e sidomos në tri dekadet e para të formimit tonë, realisht do të besin të gjymtë të gati për gjithë jetën, pranaj, përveç asaj formimit profesional që bëjnë studentët tanë, sa aty ishte ardhmja, duhet të kushtojnë rëndësi të veçantë formimit gjuhësor tyne. Që nesër, mas nesër, gjatë jetës tyre, gjatë komunikimit tyre, njetër e përdiqme, jo vetëm për vete, po t'japin shembuj edhe për tjetër, sepse ashtu funksionon çdo gjë, në bazë të shembujt, edhe shembuj pozitiv, për të patur një shoqëri më të zhvilluar në nivelin gjuhësor. Edhe kultura gjuhësore formohet në kohë. Do në kohë të caktuar, për të formuar një kulturë gjuhësore të caktuar. Unë ju falenderoj. Ju falenderoj shumë që ishit me neve. Ju vetëm gjuha Shqipe normalisht dhe edhe gjuhë tjera kajnë rëndësin e vetë, por që ajo gjuha am është normalisht më e vlefshmja nga të gjitha dhe gjithmonë ja vlen të diskutohet. Është një temë e gjërë. E besoj që do kemi mundësi shumë herë të diskutojmë edhe ta. Faleminderit juve, tema është shumë e mirë. Është e rëndësishme. Është pjesë e identitetit tonë, kombëtarë. Falë e identitetit personal për të tregu vlerat, defektet, po allë atë që mund të korrigjohet, mund të përmirësohet, po allë që është pjesë e pandashme jetës shoqërore. Ju falënderit. Faleminderit që ishit me neve. Shikues të nderuar, profesor Islam Hoti këtë mëngjes ishte në studion e emisionit e Ditë e Re për të folur mbi temën fjalët e huaja sa e pasurojnë apo e varfrojnë fjalorin e gjuhës Shqipe.